Medal shkojmë golën. Kosovë dhe marim pak më shumë informacion për atë lajmë që erdi nga një ditë më parë, për janë dhe një arsenal armatimesh i gjedur në veri të Kosovës, pikërisht atje në Mitrovic, e cila në ringjall dhe njërë frikën e sulve të mundshme, një rrit për sëritje e njarive të 23 shtatorit. Kemi Ideal Golën lidhet drejt për drejt nga Kosova tani, mirë mëngjes Ideal. Mirë mëngjesi. Ka qenë në fakt një komunikim, një konferencë jashtëzakonshme e ministrit brendshëm atje. Çfarë do me thënë ka kjo? Është disa ta herë që policia e Kosovës gjen armatime në veri. Kjo është shumë e vërtet që pas rastit të Banskës që ju e theksuat që në fillim, ka pasur disa operacione policore dhe ju tashme edhe publiku është i njohur me gjithat të sasi armatimi që ishte gjetur pas ati rasti, mirë për duket se ka ende një sasi tjetër të konsiderushme që ka mbetur mbrapa dhe që të martën pas një tjetër aksioni policor për mes informatëve të Agjensisë Kosovare të Inteligjencës, por edhe nga qytetarë të ndryshëm është arritur të zbulohet një lloj baze, siç e ka quajtur ministri në mbrojtje sfeshla e armatimit, të cilët e kanë lënë grupi i Milan Radojičićit, pra grupi që sulmoi në shtator të vitit 2023 Kosovën, por që ato armë ishin përdorë për të sulmuar dhe policinë, por edhe për ato barikadat që ishin në veri gjatë viteve të kaluara, por nuk mohoi se mund të ishin përdorë edhe në të ardhmen për planifikime, për organizime tjera, për të sfiduar rendin dhe sigurinë në pjesën veriore të Kosovës. Kjo do të thotë se veriu është i mbushur me armë, por megjithatë është vendosmëria e policisë së Kosovës që të gjejë të gjithë këtë armatim që ka mbetur mbrapa, megjithatë edhe sasia e mbrëmshme ishte vërtet e shqetësuese. Megjithatë ministri i brendshëm ndër të tjera tha se kjo është depoja e 5 që brenda vitit që është zbuluar, pra dhe është një dëshmi sipas tij e përfshirjes direkte të shtetit të Serbisë në tendencën për të destabilizuar Kosovën. Pra depoja e 5, po ti kemi të imagjinojmë se çfarë gjetën konkretisht atë, çfarë lloj armatime është i dalë? Si pas, nëse mund t'ua përmend disa, kanë qenë rreth 1600 municione, kanë qenë 10 armë të gjata, 62 shok bomba, ka pasur eksploziv, radiolidhje, karikator të mbushur dhe të zbrazit, ka pasur uniform të ushtris serbe, një uniform të ushtris serbe, pra kanë qenë edhe pjesë armë, pjesë rezervë të armëve. Kjo është paka shumë lista e cila është sekuestruar nga policia Kosovës, që është gjetur në zonën e fshatit Zveçan, pra nga ajo zona që quhet Rudar, që ishte si lloj shtëpie e vogël, ku është gjetur dhe që ishte përdorë si që ta si një lloj baze armatimi. Në lidhje me këtë ngjarje është një i dyshuar, i cili është një ish efektiv policie i nacionalitetit serb, që dyshohet të ketë lidhje drejt për drejt, i cili është ende në intervistim nga policia e Kosovës dhe pritet nëse do të caktohet mbajtja dhe pastaj të rastit të kalojë tek prokurori. Megjithatë, ai thuhet se edhe ajo shtëpi, ajo prona ka qenë në pronësi të këtij ish efektivi policor që dyshohet të jetë i lidhur drejt për drejt edhe me pjesën e armatimit. Sigurisht, si që ju e përmendet, Kosova fajson për posë grupet terroriste, si që sisojmë Prishtina zyrtare, edhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe Beogradin zyrtar, që ju kanë ndihmuar, pasi thonë se armët janë sjellë nga Serbia për mes rrugve ilegale në Kosovë. A ka patur një reagim nga pala serbe për këtë lajmë? Ende jo nuk ka pasur, deri me tani flasim nuk kemi dëgjuar, por reagimi tyre do të thotë është le të themi i dihet, si do të jetë reagimi tyre është një mohim edhe do ta quajnë të gjithën si një lloj skenari, pasi ky është zakonisht reagimi pas çdo aksioni të tillë të policisë së Kosovës. Dhe gjithmonë me ato pretendimet për shtypje të komunitetit dhe këto akuzat të cilat ata në nxjerrin e publik. Ne pamë dhe pamjet në ekran, Ideal, ato armatime tregonin gatishmëri për luftë, jo për ndonjë sulm, po ishin për luftë, ai shumë se ishin atje, kështu që nuk e di nëse do të jenë mjaftueshëm fakte edhe për shtytë ndërkombëtarëve.
Nuk e di, ata vazhdimisht bëjnë thirrje që të sillen prova që përgjegjësit e vijnë para drejtësisë, po gjithmonë ndoshta janë më të kujdesshëm se ç'duhet në rastet e tilla, tregojnë me diplomatik, duke dashur që të mos duket sikur po bëjnë anën e dikujt. Për rastin e Bajnës, kështu e dini, ata kanë kërkuar hetim dhe zbardhje të plotë të rastit. Rasti është në hetime. Provat e nga Banjska, Kosova i ka nisur në disa vende të huaja, përfshirë edhe Finlandën, disa mostra, po pritet nuk kemi asnjë akt akuzë të ngritur, i kemi këto thirrje që të ketë drejtësi, që të ketë siguri për të gjithë qytetarët. Megjithatë, veriu siç e di, megjithëse aktualisht është një situatë mund ta themi stabile e sigurisë, por gjithmonë është brish, do të thonë gjithmonë në afat 5 minuta gjërat mund të përketësohen dhe përshkallëzohen. Nga momenti në moment. Këto armë janë dëshmi pse është kaq e brisht atje situata. Sepse asnjëherë nuk i dihet se çfarë mund të ndodhë. Ajo bazë ishte do të jetë afër rrugës dhe mund të sulmohet policia e Kosovës dhe pastaj skenari dihet. Nga ato idealet prekin pak edhe një tjetër moment sepse 17 maj për Këshillin e Evropës shpresat e Kosovës ishin të mëdha që do diskutojë më tepër integrimin e Kosovës, por me sa duket kjo gjë nuk do të ndodhi dhe çfarë situate si po e përjetojnë vetë qytetarët e Kosovës këtë, le të themi, në vend numëror që po bëhet në integrimin e saj? Është e vërtetë se po ati le të themi shpresat të mëdha se Kosova mund të antarësohej, duke qenë se votimi final i Komitetit Ministrave është këtë premte, po tashmë siç dihet Kosova nuk është pjesë e agjendës për shkak të kushtit të saj, që qeveria e Kosovës të pranojë këtë lloj draft statuti, të bëjë një statut dhe qeveria më pas ta dërgojë në gjykatë kushtetuese për vlefshmërinë e saj, që do të ishte një hap ashtu siç është kërkuar nga ndërkombëtarët, i shpejtë dhe i pakthyeshëm në këtë proces, që do të thotë se procesi do të zyrtarisht do të niste, do të merrte rrugë drejt themelimit të asociacionit, gjë që qeveria e Kosovës nuk e ka pranuar, pasi nuk dëshiron që kjo pjesë e asociacionit të nxjerrë nga pakuja e marrëveshjeve, e duke konsideruar si shumë të rrezikshme, pasi kërkon edhe njohin le të themi de facto të Serbisë. Qytetarët le të themi kanë shprehur zhgënimin e tyre ndoshta për shkak të pritshmërive që erdhen sidomos pas votimit të dytë që kishim në muajin prill, ku pati një diferencë të theksuar të votave pro për Kosovën, u rrëzuan të gjitha ato amendamente për kushtëzime të reja. Megjithatë, duket se tashmë kemi një situatë të re. Megjithatë, autoritetet këtu në Prishtinë kanë shpresa se Komiteti i Ministrave në një skenar B mund të mbledhet sërish brenda vitit, duke qenë se Komiteti i Ministrave mbledhet një herë në vit, pra do të ketë deri vitin tjetër, por shpresojnë që nga vjeshta të mund të mbledhen vetëm për Kosovën. Megjithatë, gjë që është konfirmuar nga ambasadori gjerman Jon Rohde në një intervistë para CNN, se ky skenar mund të ndodhë. Mirë po jo pa një levizje drejt themelimit të asociacionit, pa në rast se vetëm qeveria vendosë të levizë diçka drejt themelimit gjatë muajve të verës, le të themi, atëherë mund të ketë ndonjë të rejnë vjeshtë. Mirë po edhe këtu situata politike po ndryshon nga dita në ditë, tashmë është riaktualizuar tema e zgjedhjeve të reja pas një takimi që pati kryeministri Kurti me kryetarin e partisë më të madhe opozitare PDK, zotri Memli Krasniqi, që tashmë fliten edhe data të reja për zgjedhje nga muaji korrik. Jemi në një lloj situate ku ka mos harrojmë që edhe sot kemi një takim të rëndësishëm në Bruksel, në Mosgaboj, për çështjen e dinarit. Po, është takimi i 7 që mbahet në nivel të Kosovës dhe Serbisë për këtë çështje. Kosova insiston se rregulloria e Bankës Qendrore nuk do të ndryshohet dhe nuk do të zhvlerësohet siç kërkon Serbia që të shfuqizohet. Mirë po kërkon që të ketë një zgjidhje se si qytetarët serb do të mund të marrin subvencionet e tyre, të cilat i dërgojnë Beogradi zyrtar për qytetarët të komunitetit serb këtu në Kosovë. Pra për Prishtinën zyrtare kjo është çështja e diskutimit se si mund të gjendet një mekanizëm, një modalitet që qytetarët serb në Kosovë të mund të pranojnë këto para ndihmë, që Serbia nuk pranon që të ketë një shkëmbim mes bankës së saj qendrore dhe bankës qendrore të Kosovës, për arsyet që i dim, ndërsa Serbia vjen të ketë dispozime që përdorja e bankës qendrore të Kosovës. Vetëm
të shoqë i Zotit. Okej. Mirë Ideal, falenderoj. Faleminderit Ideal për gjithë raportimin tënd, për gjithë informacionet e përcjella sot për ditën jonë. Të urojmë një ditë këndshme dhe ne tani do të zhvendosemi do të vim përsëri në Girocastër, por përpara se të shkojmë në një komunikim me Rigels Malilen.